Ka vite që jeton në Itali, e megjithatë Shkodrën asnjëherë nuk e ka harruar. Urrita me humorin Shkodran është libri I parodistit dhe betagjis Gjovalin Qyrsaqi. Ky është një libër që e kam shkruar në Korbet. Më tepër, domethënë ka ngjarjet e Italisë, Korbetit të punës njën e tjetën, në larkësis, në Shqipnia, etjere tjere. Por, në këtë liber, e kam fillu me historikun e betës Shkodranë. Pra, kush kanë kënë të partë betagji në Shkodranë, të fillu me Salipatën, me ose në fatores, etjere. Të I vazhdu me plejadën e atyne që kam qitë beta unë, me Pjetër Gjinin, Gjosho Vasilë, Mërgimunë, Isatelin, Njazi Burgin, Angelin Dedin, etjere. Jo vetëm ikonat e humorit të Shkodrës, por edhe malli e migrantit janë pjesë e faqeve të këti libri. Sidomos pjesa fundit që është emigranti, është një 30 faqe këj libër, është komplet e nërëthurën me bet, edhe shpuse, edhe pak melankolike, edhe pak si punë tragike, sepse në këna vojtë, nuk është se e këna gjithë fush me lule. Krijimtarinë e tij ka dedikuar e saj çka ka dashur më shumë në jetë, dëshirës për t'i gëzuar të tjerët e për t'i bërë ata të qeshin, në veçanti për lexuesit e tij.